Love Story. Jemi në Love Story drejt për së drejti në televizionin Klan. Mbeten vetëm 3 javë në përfundim të këtij spektakli ku do të kemi finalizimin e dashurisë së shumëpritur nga audienca po dhe nga net produksionit midis protagonistit kryesor Sajmiri dhe katër vajzave që kanë mbetur në këtë rrugtim të bukur dashurie ende në konsideratën dhe vëmendjen e tij. Shumë vite më parë, dashuritë në Shqipëri njihnin patjetër formën e tyre natyrale, kimin e natyrshme dhe pëlqimin që lind midis dy njerëzve, siç ka ekzistuar emocioni në çdo kohë dhe njohja klasike e dashurisë në çdo kohë, por ishte edhe një format tjetër se si njerëzit njiheshin me mbledhësi, me rekomandime. Kohët kanë ndryshuar, shoqëria shqiptare është emancipuar, vajza shqiptare është një vajzë moderne, e lirë që ka një qasje tjetër dhe që s'ka më asnjë lloj problemi për ta kostumuar këtë emocion edhe në një vitrinë shumë të ekspozuar siç është televizioni apo një reality dating show, si ky që ne kemi realizuar, një format i veçantë në llojin e tij që propozohet për herë të parë në ekranet shqiptare vetëm me një qëllim: të propozojmë një romans që frymëzon, që edukon, që sjell emancipim dhe unë kam thënë disa herë këtë. Shumë vite më parë e drejta e votës gruas si ishte mohuar edhe së shbër asnjë shekull që gratë në gjithë botën kanë fuqinë që të votojnë, kanë fuqinë që të jenë lidere, kanë fuqinë që të jenë të lira dhe të thonë fjalën e tyre. Kanë edhe sigurisht guximin për të thyer një tabu si kjo që nuk është pak për shoqërinë shqiptare. Jemi munduar dhe përpjekur që t'ju servirim këtë histori të bukur me shumë elegancë. Shpresoj që të ketë mbritur në zemrat tuaja e vërtet dhe shpresoj që të ketë një happy end si gjitha prallat e bukura të dashurisë. Duhet besojmë tek prallat sepse i duhet pak magji jetës. Jam shumë e kënaqur që në këtë rrugtim kam patur bashkë me mua çiftin më të ri mediatik të dy opinionistëve që mendoj kanë kombinuar shumë mirë e që herë janë në kundërshtim me njëri tjetrin dhe herë shkojnë nga frynëra të dy në një drejtim. Jerina Lala dhe Roberta Lia zbresin shkallët tani. Rastësisht një panter nga Afrika këtu. Arketa, rastësisht kuqezi. Rastësisht, po. Sa bukur është, shiko. Po unë s'dal më nga shkallë dhe Arketa, se më duke sigur jam fut në reshtore, për ju të gjëjë këshu verë brisht. Unë, kur dal nga shkallë dhe sajë zbres, më duke të vetja, më sa them. Shiko, unë mendoj që neve për ti... Karige. Shiko, duke qenë se ti e shumë exigent dhe unë t'kam shumë merak. Si shkune exigent. Ka shumë merak. Unë mendoj që herës jetër ti do të zbresësh vetëm me parashut, Robert. Me parashut. Qo se po, okay. Vetëm me parashut, si mund të ti. Po nuk gjete parashut, mba fjallën, unë dojmë karike se unë dukem shumë idiot kur zbresë. Berti, ti thjesht më ndihmon mua, më ndihmon mua se unë zbres nga shkallët, jam e taka, edhe ti si një gentleman më ndihmon që të zbres si zonjë. Jeri, unë kam dëgjuar më shumë se normal. Ke një detyrë të jashtëzakonshme në këtë spektakël. Kam shumë shoqe, të më mbash mua. Kam shumë shoqe, edhe sa ka bëjmë, ma keni mlevë. Po, po. Jo, Roberti është shumë dakord me shprehjen që bëni si të mund, mos bëni si për ju. Po. Unë me parashut. Ti me parashut gjithmonë hajër, gjithmonë. Kemi lartësi me parashut këtu. Aman, Alketa ta them edhe mos u vi keq, të hënën tjetër jam në Karige, nuk lëviz vend, ieri lutem shumë. Shiko, do të se nuk e ndjej vetëm mirë, të lutem shumë. Më lini rahat, se disa bukur ndjehem kur më lën rahat. Shiko, neve jemi kaq komod, nuk imponohemi, nuk censurojmë. Po, ti më ka thënë atë zbrit, më ka thënë nga shkalla. Po më pëlqen që të bësh hyrje ceremoniale se vishe shumë bukur, Robert, po ti mos e merr për ofendim që ofendim. Jam nga shkalla, si ka marrë rrobat që duhet. Shiko, ti rastësisht je në botën e medias dhe televizionit si opinionist, tani ke filluar të bësh edhe gazetari në programin që ka autoritetin tënd, je piktor, je shumë dimensional, po një gjë ama. Gazetar, nuk e bëj gazetar, bëj si fashionist, që ka nevojë të marrë përgjigje politike të ekuilibruara, jo të njëanshme edhe të sinqerta. Do flas pak për monologun tënd, se ke bërë një monolog shumë bukur në Instagramin tënd Roberta Lia e Dragon. Shumë vërtet. Po më pëlqeu shumë dhe do ta citoj, e kam zbardhur me gazetarët edhe do ta citoj se kishte disa gjëra që meritojnë të vizohen. Doja të thoja që mund të ishte një stilist shumë i mirë sepse përcjell një stil shumë interesant. Sigurisht unë i dizenjoj vetë rrobat e tij. Po ta shikonte këtë xhaketë. Edhe po të bëj vetë që më ke kërkuar një fustan.
Po, dizajnuar, po presim keni një jetë, kur? Shumë pak, kur do na e bësh? Për shumë pak kohë, jemi shumë bukra, i ka të punë të veta. Mosik, nuk jam janë të. Do luajnë valën e ti në vetë, do të valën e ti. I punë të veta, vajtë të ullet. Në fakt, unë i kam kërkuar që gjithmonë të ishte një krahë për mua, se ato shkallët duan s'duan edhe për me ekspertët janë pak të sikletshme, po do bëj si do bëj, do zbrez vetëm, nëse më ndodhë ndo një gjë keni kujti drejtoheni për që mund të ndodhë, do zote jo. Unë do vitë të marë, mos ki marë. Do vishë të më marësh. Okej, do vitë të më marësh, më tova. Sigurisht, do të leo unë ashtu ty në baltë. Asë njerë, e shikon, është kolegi jashtë zakon. Një do të rritje për princin modern që nuk vjen me kalë, po vjen me parashutë. Jerina, do knaqem i sonte. Keni një natë shumë të bukur për para. Juftoj që bashkë me Eva Hullin, të cilës e them gjithmonë emrin Eva Rulli, nuk e di pse, të ndishin çdo ditë Daily Love Story në YouTube, në televizionin Klan Channel në YouTube. Është një program shumë interesant ku ju mund të dëgjoni ato që nuk thuhen gjatë live-it. Këtë javë vajzat kanë qenë në galerinë e një prej piktorëve më të mirë të kohëve moderne, Elidona Liti, cilin e falenderojmë shumë për mikpritjen, kanë patur një përvojë shumë të bukur aty që e kanë ndarë me ju dhe që ju mund ta shihni çdo ditë në YouTube. Ky spektakël, edicionin tjetër mbase do të ketë edhe një show të përditshëm me kërkesë të shikuesve për të parë gjithë trajektorën emocionale të historive të dashurisë që zhvillohen këtu. Ndërkaq, duke i uruar vajzave vërtet fat, edhe pa tjetër sa i mirë që të dalë nga ky spektakl me atë që do, e të marri një po në fund, i them që kanë betur vetëm 3 javë që duhen jetuar dhe i mirë pres tani që t'i shonë sy dhe t'i them sa fjalë të tjera. I mirë presin vajzat. Dukeni vërtet shumë elegante sonte, ndodh një magji me ekranin që çdo njeri kur vjen në fillim nga një fushë tjetër jetë dhe se ka prekur magjinë e televizionit, vjen i thjesht, pa shumë sofistikime dhe pastaj gjatë spektakleve si Love Story, si X Factor, si Dance With Me, personajet rritën dhe evoluojnë. Me bukurin të uaj ka ndodhër diçka e mrekulushme. Sharmi juaj drejtnetve finale është një sharm tjetër fletë ndryshe. Jam e knashur për këtë, kjo do të thotë që produksioni ju ka kryuar habitatin e dur, që ju t'jeni konfidente dhe të ndjeni mirë me vetën të uaj, pavarësisht se si vazhdojnë raporti me Sajmirin, apo jo? Gjithka njës nga dashuria për vetën. Dhe ju e doni vetën, jeni shumë të bukra dhe shkëlqeni sonte. Kam një pyetje. Do më thoni cila është më e bukra gjë e kësaj përvoje televizive, e para pyetje dhe e dyta, nëse ju largoheni sot nga gara, qëfar do më thoshit për Sajmirin? Se në fund, thoni ca gjërat të tjera, kështu që më mirë tani që jeni në show dhe asnjëra nuk mendon që do largohet sonte. Gjesi. Atëherë, nga kjo eksperiencë do mbaj mend çdo gjë pa përjashtim, do mbaj mend çdo marrëdhënie që kam krijuar me Sajmirin, me vajzat. Ishte një eksperiencë në vete që do e mbaj me vete si fitore të vogël, si do të shkojnë gjërat. Ndërsa për Sajmirin, kam vetëm fjalë të mira, si do të shkojnë punët. Pse? Sepse am dhënë gjithmonë. Po mendoj një gjë që si mfal që po të ndërpres. Taftoj dhe Sajmirin dhe t'ia thoni ti dëgjoj ai këto fjalë se është rëndësishme të dëgjoj ai më shumë se unë dhe publiku. Prit, taftoj Sajmirin më mirë dhe ta bëjmë një bisedë në prezencë të tij. Ftojmë Sajmir Kasemin. Si e? Shumë mirë. Po bënim thashë edhe me për ty. Po në mungesën tënde, kështu që menduam të zbrisem më mirë nga shkallët dhe të dëgjoje përshtypjen e këtyre vajzave për ty. Sym sy përballë. Mirë ka kaluar kjo javë? Shumë mirë, sigurisht që nga java në javë shtohen emocionet, takimet, sa më shumë takime kalojmë njëri tjetrin, aq më bukur bëhet koha. Por jemi drejt fundit dhe koha ka kaluar shumë shpejt. Duket sigurisht që në brëma jo nata parë dhe kemi finalen përpara.
Ti Sajmir do kohët e fundit e bërë shumë aktiv në Instagramin tënë Sajmir Kasemi Official, të shojmë që bën rilse, veti bën ato rilse, apo ti bën dikush tjetër? Ja, ka marrë dorën të nësën filmi. Ja, ka marrë dorën. Kjo është sëmundja e stafit tonë. Neve jemi mjeshtrat e rilseve këtu. Gjirojmë gjithkohës dhe bëjmë se cili filmat tanë interesant të kësaj historie dashurie televizive. Diçka e bukur ka ndodhur këtë javë? Me vajzat mund të analizosh? Kemi pasur disa takime të bukur këtë javë që do i shohim. Kush ka pëlqyer më shumë ty nga të tre takimet? Tani na thuaj ndonjë gjë pak më direkte se po shkojmë drejt fundit sa e mirë. S'mund të jemi linear me të tre takime shumë të veçanta, por me Jesin kam pas një takim special që do ta shohim. Na thuaj ndonjë fjalë më shumë, na thuaj ndonjë fjalë më tepër se filmi Jesi është i fundit që do jepet. Të presi publiku diçka interesante. Kemi pasur një takim me maska veneciane, me kërcime, kërcime tango, kërcime të ndryshme. Okej, do të shikojmë edhe si balerin, do me thonë këtu sonte. Gati për Dance With Me, Sajmir Kasemi Vera. E kemi gati për të patur protagonistë të kastit, nëse do të aprodhojmë për sëri Dance With Me. Po pyesja vajzat, cila është më e bukra gjë që duan të vizojnë nga përvoja me ty në spektakl, dhe pasaj nëse se cila për tyre do largohi sonte, qëfar do të thoshte ty në sy në mënyrë të drejtë për drejtë, mira po të keqe e din ato, po dhe ndonjë vërejtje është e pranushme, për që në vërtet, se jeta nuk është vetëm sherbet dhe sheqer dhe lule. Jesi, pjesën e parë ta dëgjuam, atë që po thoi për Sajmirin, mund ta vazhdosh. Unë të them të drejtën që nga fillimi kam pasur të njëjtin qëndrim ndaj Sajmirit, sepse ka pasur të njëjtin qëndrim ndaj meje. Jam ndier gjithmonë e vlerësuar dhe e respektuar. Kështu që sido të shkojnë punët, ajo uroj vetëm që zgjedhja që të bëjnë në fund të jetë e duhura për zemrën e tij, edhe në rast se nuk do jem unë. Është gjë që pritet që mund të ndodhë, vetëm një do jetë. Dhe nuk kam fjalë të tjera për të. Jesi mendon që je ti zgjedhja e Sajmirit? Nuk di të them, nuk mund ta them. Cilën shikon këtu si kandidatet mundshme mbas teje sigurisht? Ne jemi katër vajza që kemi secila vlerat tona dhe jemi secila shumë të ndryshme. Nuk do dija të veçoja njërën. Jam shumë e lumtur që jam pikërisht me këto vajza afër fundit, sepse është një sfidë le të themi shumë e denjë. Edhe neve si produksion kemi shumë dëshirë t'ju themi me gjithë respektin për të gjitha protagonistët e kastit që nuk e kanë vazhduar këtë rrugtim, por në gjithë të sitën që ka ndodhur dhe keni mbetur vetëm ju të katërta, jemi shumë të kënaqur që sjellim në ekranin shqiptar propozimin e katër modeleve vajza shumë të mira. Ju jeni vërtet vajza shumë të mira. Të mençura, të bukura, të edukuara, të formuara mirë, me një qasje shumë pozitive për jetën. Jeni vajzat të mira me gjithë kuptimin e fjalës. Ushtofshin vajzat e mira, ushtofshin vajzat e mira me gjithë zemrën. Generda. Nga kjo eks... I bamën pyetjet apo jo? Po. Nga kjo experience do mbaj mend vetëm gjërat bukura, më kanë ndihmuar mua shumë si vajzë për të rritur akoma më shumë, më kanë mësuar vlera të reja që do i marr me vete kudo që të jem. Dhe falenderoj çdo njeri, do të thonë që është përkushtuar për pamjen, për gjendjen psikologjike time. Dhe për Sajmir nuk kam çfarë them. Sajmir është një djalë shëmbullor. Shpresoj që po mos të jem unë zgjedhja e Sajmirit që të jetë i kënaqur dhe i lumtur. Ka ndonjë defekt ky Sajmir Kasemi apo vetëm fjalë të mira do thoni ju për Sajmirin? Defekte ka çdo njeri, Alketa, kështu që defektet i mbajmë për vete. Dhe bëjmë gjasën si kur nuk i shohim. Normal që dhe Sajmiri do këtë defektet e veta, por unë kam ardhur për Sajmirin që kam parë dhe që kam njohur. Që e pëlqen me të mira dhe me po. Dobësi. Mendon që jeti zgjedhja Sajmirit? S'mund ta them, atë jeti vetëm Sajmirin. Do prisja nga një prej ju të katër dhe thoshte, po, unë jam zgjedhja Sajmirit. A kemi midis të dyave një vajzë ambicioze të sigurt që thotë, me vetbesim të plotë që po, me mua do dali nga ky show. Ajo është e gjitha çështje zemre, kështu që ne nuk mund të ndërhyjmë në këtë punë. Po çfarë të thotë është... zemra ty, Meri? Pyetë një herë zemrën. Ta dëgjojmë edhe neve pak, se çfarë me veten në gjumë nuk e dim, po të paktën këtu me mikrofona, Meri. Zemra ime mund të thotë shumë, por unë nuk mund të shpreh dot këto. Famë Robert. Po se shpjegoj. Shpreh dhe me megafon Robert, si t'ia bëjmë? Ka shumë mundësi ta shpjegoj se dashuria nuk është vetëm shpirtërorë, është edhe, do më nështë cerebrale, po është edhe intelektuale, neve nuk i duam njerëzit që nuk din që atonë, kjo është shumë e rrezikshme. Ne duam njerëz që jo vetëm të din që atonë, po që të din dhe të na orientojnë një jetë. Kjo është një bashketesë ideale, ku ke një partner i cili nxjerr maksimale në tënde, më të mirë në tënde, edhe nuk ka mundësi të bëhet kjo në qofse nuk ka komunikim me, do më thonë, me mëndë. Që duhet t'jesh shumë e kujdesshme, ti je një vajzë që unë të njofta dhe je shumë vajzë e mirë, shumë interesante. Nuk do të ke gjëra të bukura për të thënë. Kemi pi një kafe bashk, edhe më ke impresionuar.
realisht, Alketa, e pash me një sy tjetër, sepse ishte një vajzë që kishte një gjykim shumë interesant, edhe më shumë keq që nuk artikulohet. Ja, ta dëgjojmë një sintezë të thjeshtë të Merit për përvojën e saj me sa i mirin në këtë spektakël edhe çfarë ka ndodhur me raportin tuaj gjatë gjithë këtyre javëve? Jan 12 javë. Gjatë gjithaj kohë, unë vërtet kam mësuar shumë gjëra këtu dhe më rëndësishmja është ajo që kam arritur të kuptoj që për njeriu, për një person ti mund të përballosh shumë gjëra. Dhe gjithashtu nëse çdo gjë shprehet me kohën, jo çdo gjë mund të shprehet në një kohë kaq të shkurtër, pasi ajo është zemra që të drejton. Redona. Në qoftë se largohesh nga spektakli sonte, çfarë do t'i thoje këtij djalit që kam në krah? Do i thoja që unë këtu kam ardhur me sinqeritetin më të madh dhe i uroj shumë fat. Jeti zgjedhja e saj mirit? Do dali nga ky spektakël me ty dhe do shkoni pastaj në Itali siç keni thënë film? Unë dhe pastaj në Gjermani? Unë shpresoj se po, por nuk është në dorë. Nuk e kam unë në dorë. Ka diçka që nuk të pëlqen tek saj mirit? Çdo njeri ka defektet e veta. Mund të ketë edhe, do të thënë, ka dhe një njeri ka dhe defekte dhe ka dhe gjëra të bukura. Kështu që deri tani më ka respektuar dhe nuk kam gjë për të thënë më shumë. Nëse largohesh sonte ti Meri nga gara? Nga gara. Gara nuk më pëlqen fakt fare si term, nuk është e dura për në spektaklin. Çfarë do t'i thoje si fjalit fundit? Ti themi tani më mirë që kur të ndodhi në finale të përqafojnë dhe të largohemi të lumtur të gjithë nga show, se show must go on. Unë që prej fillimit kam pasur vetëm mendime të mira për Sajmirin dhe këto mendime gjithmonë do vazhdojnë. Dhe do t'i uroja fat. Nëse sot shohim një puthje romantike intensive këtu me njërën nga ju të treja, ka ndonjëra ndonjë oponent për të bërë ose të heshti përgjithmonë, ose të flas tani ose të heshti. Po ti shohim një herë se kemi parë ende. Ti u përgatis pak, ti u përgatis. Po jemi të përgatitur, nuk duhej ishte hera parë. Po me që po shkojmë drejt finales tani dhe duket sikur çdo hap që bëhet më shumë me njërën për jush, i krijon prioritet zgjedhjes së saj mirit. Mirë, Jerina. Në fakt më çudit shumë që asnjëra nga vajzat, nëse do t'ikte sonte apo javën tjetër, nuk do t'i drejtohet saj mirit dhe t'i thoshte që ti ky është gabimi më madh që po bën, po lë gruan e jetës tënde pa marr. Ku i kanë prisja ta thoshte njëra nga katërt ato gjë. Do të thonë këtë prisja nga ndonjëra prej vajzave për të qenit politikisht korrekt. Akoma nuk e parë më të mirën, akoma nuk e parë se çfarë mund të jem unë për ty, sepse tash unë besoj që në këtë kohë kanë krijuar një lloj afrimiteti, qoftë intelektual apo cerebral, siç thot Berti, po qoftë edhe fizik, e kanë krijuar një lloj kimie mes tyre. Edhe nëse do ta gjenin veten të eliminuar sonte, diçka do kishin për t'ia thënë këtij djali. Nuk mund ta kalojnë me pa çfat dhe gjithë të mirat si të ishte një transaksion biznesi. Po ato kanë marrë modelin tënd dhe thonë që... I dua gocat pak më aktive. Po ato kanë marrë si pikë referimi modelin tënd, Irina, dhe ato të mesaj mirë, pasaj mirë, një jeta vazhdojnë dhe unë e malutur. Pa tjetër, jetën do të vazhdojnë dhe da kënë të mrekullueshme, por do kishin diçka për t'i thënë këti djali. Këtë djali nuk mund tjetë i pa ndjeshëm daj të pak të në këto javë të fundit. Më thënë duhet a ketë, është si kur duke po humbë një gogël nga një puzzle i kompletuar në gjithë të muaj. Kështu që edhe aty besoj se i vjen keq. Ke ndonjë pyetje për Sajmirin Irina se i pyetën vajzat mjaftueshëm? Kam të njëjtën pyetje që kam çdo javë. Kush qëllo? Cila është? Kush është ajo? Na trego, na thuaj diçka. Duhet durosh edhe pak Irina, do të kesh edhe pak durim. Jo, nuk duroj dot asun as publiku. Publiku është duke pritur që ti të japësh një shkëndij që në këtë javë të fundit pak sa edhe publiku të ndahet në ekipin e vetë fitues. Unë e shoh që ka, sidomos në rrjetet sociale, e shoh që ka fansa të njërës vajzë apo të një tjetre. Ka ardhur momenti që t'i japim pak më tepër besim. Shiko, unë them t'a themi sot dhe t'a mbyllim Love Story, Jerina. T'a mbyllim sot, t'a mkrym këtë mision. Jo, nuk po them që t'a mbyllim, por që a i të japi hinte është shmëse nevojshme. Ja, dëshim një filma dhe base diçka do kuptojmë. Kam përshtimin do vëmë shumë base në natën finale për këtë spektakl. Se dip se kam djesin se kam filluar të gjithë njerëzit që njotë në pysin, atë apo këtë apo atë apo atë tjetërën. Po katër janë për këtë pysin tjetër. Po kur të ngejrën dy dojtë me tjeshtë.
sa i mirë ke ndonjë gjë për të thënë, çfarë ndodh me centrifugën tënde të emocioneve? Çfarë ndodh në këtë moment? Është domethënë e njëjta gjë se kudo që shkoj ose kudo që takoj, ha, e kem mbledhur në mendje. Kush është vajza që do marrësh? Domethënë është e njëjta pyetje që më bëhet gati për ditë. Por tash dhe për mua është shumë e vështirë sepse kanë ngelur vajzat që janë të gjitha të veçanta në mënyrën e tyre. Dhe kam fat që kam dhe pak kohë për të marrë këtë vendim të madh. Mbi të gjitha, a ke emocione? Mbi të gjitha. Ta nisim kështu. A ke emocione? A je emocionuar? A ke ca flutra ke barku? Nga, jam bërë nga... Nga flutrat jam bërë zojgjë, nga zojgjë. Jam... Pas ke gjithë kohë fizologjik të rënda. Mirë, të hapim pak televotinim i lutëm, juve keni të drejtën si gjithmonë publik i dashur, të jepni kandidaturën e vajzës që preferoni më tepër me të cilën Sajmiri duhet pa tjetër të ketë një takim. Në fakt, Sajmiri do ketë takime me të treja juve javës që vjen. Publiku thjesht thotë cila është e preferuara e ti dhe ne do të shpallim në fund të mbrëmjes. Shkoni në website-in e televizionit Klan dhe do të keni një sondazh të hapur me fotografit e vajzave. Televotimi hapet tani powered nga Vodafone. Dhe jemi gati për të parë filmin e parë, të cilën e ne prezentosh vetë ti, Generda. Sajmiri më kishte ftuar këtë javë për një takim pak më të qetë. Kemi patur disa trajtime për të na relaksuar pak mendjen edhe trupin. Dhe kemi bisetuar pak për love story-n, dhe me thënë, nuk isha disa pik pyetje dhe Sajmiri më dha përgjigje. Mirë, shkuat bët masaj dhe folët gjithë kohës, masaj i vetëm nuk shiuat. Jo, e shiuam. E shiuam dhe masajin, për dhe bisetuam shumë. Lavender Clinic, shumë faleminderit për mikpritjen, një nga adresat më të mira në kryeqytet, të qendrave wellness, po edhe klinikave të trajtimit, veçanërisht për vajzat që duhet duken forever young. Jemi gati sa mirë të shkojmë takimin me Generdën. Do më nënvizosh diçka nga i takim? Çfarë ndodhi aty, çfarë të pëlqeu, çfarë Dua të them që në takimin e vërtet vajtëm për të bërë masaj dhe trajtime, po në bisede harruam komplet botën rreth nesh dhe mu duk sigurishim vetëm. Oke, okay, jemi kurios të ashojmë se si ka shkuar, letë relaksojmë të gjithë me Sajmirin dhe Generdën. Sot më ka sjell Sajmiri këtu në Lavender. Të shohim çfarë ka organizuar Sajmiri. Besoj disa trajtime për të na qetësuar të dy. Unë jam një njerëz shumë romantik dhe besoj se Sajmiri me këtë takim do e krijojë atë atmosferën e romanticitetit. Ngel edhe shumë pak net dhe për mua është shumë e rëndësishme të kuptoj nga Sajmiri a do jem unë një nga ato vajzat që do shkojë deri në fund. Generda ndoshta e çuditur pak për ftesën sot. Doja të bëja një takim pak më ndryshe pak me ty. Mendova bëjmë një ditë të relaksuar bashkë. E ke zgjedhur tamam, sikur më e dit që unë kam shumë qejf këto trajtimet, masazhet, tamam relax, të shpresoj që ta shijojmë bashkë. E vën dyshimin ti? Do kisha dëshirë të qartësoja pak idetë e mia sot, sepse ti je një djalë shumë elegant, i respektuar, do më thënë respekton të gjithave, po nuk arrit do të kuptoj se ku ka arritur Generda të kësaj miri. Sot kam marrë për relax me ty, që të relaxojemi, të qetësojemi pak, dhe të kemi biseda të ëmbla. Okej, po të relaxojemi, pasi të relaksojt dhe mëndja, dhe pasaj va jenë përgjigjen. Atje, të jenë ndryshe. Po. Edhe të them sincerisht që më ke munguar, do më thënë. Jo, edhe ti më ke munguar shumë, por ti ke thënë edhe vajzave tjera që të kanë munguar. Çfarë të ka munguar nga Generda? Tipi jot, karakteri jot, që do më thënë kuptohemi shumë mirë me njëri tjetërin. Për shumë me ty mund të bëj një bisedë gjithë ditën dhe nuk mërzitëm dhe nuk mbaron biseda. Nuk duhet më ndoj fare qa të pysu dhe qa se vinë gjërat automatikisht. Pa. Në fakt, sot unë për qef e kisha që të mbëje ti masaj, po thash më zvenë sikletë edhe... Ne, tani, sa i mirë. Ju thash tyre vajzave që... Në bëjnë ato. Masajin unë nuk ta bëj para kamera, më sa i mirë. Më zgjill ti mua dhe të bëj masaj qdo ditë. Okay. Thash edhe në skenë që unë kam qenë si ajo peshorja, kam pas logjikën dhe bezdin. Tani gurat që janë tek logjika, po kalojnë ke bezdia pak një pak. Shtu që
përritet pak bezdia, s'ka më logik sepse po arrim edhe në fund. Pëlqen ky shqetësim? Po nga ana ime duhet ta kesh të sigurt që pëlqimet vijnë edhe rriten, kështu që sa e mirë mos të lënë dogën e erdhën. Ja, zë bëkur. Çfarë mendimi ke për rrugtimin tonë që tani? Unë mendoj se që në takimin të parë, klasë për vetën, ndjeva një kimin mes nesh. Normal emocionet i kam, por ti ma bën shumë të lehtë, sikur ta am, sikur një jemi me kohë. Dhe që më jep atë të shqipjen që të kem besim të ky. Po ti, sa një gjithë të vendon të nga ky rrugtim me mua, sa të përqen të keneta. Fillim kam pas pak frikë se mendoja ndoshta nga që e rritur dhe ande mund t'jesh pak tipi ftohtë ose por përkundërzim ke treguar që je shumë pozitive, shumë e ngrohtë dhe ke shumë dashuri. Ti e ke lëdoar sepse ne ose unë më mirë jam këtu për ty. Kështu që sigurinë nga ana ime e ke. Kërkoj edhe nga ty do më thënë që të përpiqesh të paktën që të më tregosh një ndjenjë, të më tregosh që më qije brënda teje. Kur jam me ty, si kur të futet një rrymë brënda në stomak. Unë kam dëgju flutra për. Flutrat kanë kaluar, kanë ikur, kanë qënë të ikur. Si e mendon gjenerë dhe jetën që ofse ne dalim bashkë nga ky? Të i hypim avionit, kthehemi në Gjermani, kthehemi i do me jetoj mua 100%. Që është taj njeri pa kamera, që më patë të thënë që 20% që nuk e kam njoftur akoma. Duat njoftë taj mirin 100%. Duat të tashirej qdo moment. Jam shumë kurios dhe me zi për presë atë ditën e fundit të, atë natën finale. Po. I mbyllë sytë në jetë dua të imaginoj. E imaginon do? E kam akoma këshu të turbull. Turbull. Shpresoj që në ditët e javëve të ardhshme të kthjellohem akoma më shumë dhe të filloj ajo fotografia që kam kokë të më qartësohet pak. Shumë sot, ishte një takim i veçantë për mua, një takim pak ndryshe. U relaksuam, po njëtën kohë u përgjigje disa pyetjeve që kam patur unë me pikë pyetje, dhe tani ti i bure pikën. Me zi përprisa që të bënim takim, me të kisha pranë, uroj që të kalojmë këtë kohë në mbetur sa më bukur bashkë. Që përsen shumë. Të ikni, goodbye. Meri, komendin të ndoja. Takimi bukur, shpresoj që sa e mirë ta ketë qyuar. Një dorë trukite për takimin. Meri.
Suela ishte vajza tipike që sa shikon në takim të bukur të artrokiste. Bravo Sajmir, thoshte. Kam edhe një pyetje për Sajmirin, sepse të njëjtën gjë ma kanë thënë edhe mua në takimin e fundit që I kisha munguar dhe Generdës, nga Generda I pati munguar biseda, po nga unë, çfarë të kishte munguar? Çfarë më kishte munguar nga ty? Po. Ajo përkëdhelja jote që më jep gjithmonë sa herë jemi në takim dhe ajo ndjesia që më jep. Kujdes se vajzat regjistrojnë dhe të analizojnë dhe të zbardhin çdo fjali që thua asaj mirë. Redona? Bukur. Bukur, thotë Redona. Jesi. Bukur. Sa të bëj opinioniste, kemi Jerin edhe Robertin. Redona, Generda, se të thash Redona, më falë. Po, s'ka që. Kur e rjetove në përmjet filmit? Po, unë, dhe me thënë, kur I shoh takimet me Sajmirin, akoma, dhe me thënë, më rikthehet ajo kaseta që kemi përjetuar në atë moment, dhe në moment më duket me vërtet si kur jemi një, dhe me thënë, një person të dy, si që tha dhe Sajmiri, kemi komunikim, por kur e shoh nga jashtë, më jep akoma më shumë atë ndjesinë që përjetoj kur jam në brënda, në atë moment, sepse kur jenë atë moment, je emocionuar, ke atë përshypin që nuk e shion, do shatë gjdo moment, kurse këtu tani e ullur gjdo moment, mund të shiosh edhe të rishofësh. Ti kuptove të shka Irina në këtë takim? Kam Bertin që më shë tërgohë. Dhe gjo, më vjen të vendosë atë këngën që nuk e ti DJ, po në e vendosi Elita 5 e këmën atë, që më shikon ashtu. Jo, njeri. Dhe pasaj ka shdo më prit, si ndo një skifter. Ashtu shikon. Jeri nuk ka faj, nuk ka faj Jeri. Sepse unë ju betova më brëmi, thashë do të martoj me Sajmirin. Kë, Jerinën? U kry. Që Sajmiri hikën nga këtu me Jeri. Që që gjithë jo këtot bajzat e tjera vjen keqë, po Jerina, që kanë të fja, Jerina? Më zdi botat dhe një që gjithë njësë e ti Berë për ty Kjo është për ty Në setra I me Në të gjithë Jete për gjelonës dhe E kam qef të këngën. Në të gjithë dhe format të gjithë. Jerina, më falë një pytje njërë pare se të kalojmë të komenti. Mos di bota në një gjithë që nëse dim. Asgjë e dashura ime, sepse bota nëse do kishtë në një gjithë për të ditur, dhe kështë ditur nga unë dhe nuk do kishtë middle terms. Kjo është forma e Bertit për të reguar gjelozin ndaj Sajmirit edhe fotove dhe rilseve që hedhin bashkë, se nuk do që të mëndaj mas njëri. E thot ti opinioniste, me mua s'ke pun, konkurentot në njën, Sajmir në njën. Edhe prandaj më shej gjatë gjithë kohës shumë. Shumë amerikane kjo mënyra e... E, jera që gjatë... Gjarë përimit. Për thënë të kundër të nëse që nën kuptoj. Po, nga video në fakt, nuk e di është dakord të jeri me mua. Nga video, një gjë më bëri për shqipje nga kjo video. Për post, dhe më dhe në fakti që videot janë të filmuara mirë, janë elegante, janë të qëndisura. Diçka do të shë unë që Generda duhet ishte gjusë më nudë, në fakt. Dhe jo saj miri. Ndërkohë, në duran rolet. Êshtë piktorë, mos ja fërë, është piktorë. Së shfarë piktorë. Nuk është që se piktorë. Të shikohë si piktorë, Generda. Nuk ka lidhe me qënë... Ska lidhe me qënë piktorë. Êshtë femra që është objekt bukurie. Dhe gjo, ke piktuar... Edhe kur shkojmë në për këto... Që quen këto dyqanet me poqat kush, nuk shkonë në mashkulli lakurish bronda, e gjenë, gjënë. Dë thëmë tani që undruan rolet edhe kjo gjë më pengon pak. Ashtu? Do desha Sajmirin me rolë të shambë. Mos nga qote ato poqat me gjyre, nga qote galerit e artit. Te galerit e artit piktorve atjena në bajsa atje të rimi shumë mirë të rrishë. Janë gjëra që s'kanë do dhe lkita as në shekullin e 19 me romanticizmi ku u bëj një revolucioni papar në lidhe me mardhënjet dashurore. Ishtë aty ku u vendosë, si të është, u thujen barrierat nga epokat e tjera dhe so erdi një mardhën e tjetër midis, do më thonë, dashurie, ku u vendosë, do më thonë, kjo romance që njofim nësot dhe tani shof këtu në këtë show, edhe jo vetëm në këtë show, në përgjithsi në për televizionet, gjithë botën ku përpichet që një kontekst, si të është, social,
përzihet me një koncept romanticizmi që s'ka lidhje fare, domethënë jemi në epokën e dashurisë virtuale, ku përpiqemi të fusim intimitetin njerëzore humane që nuk shkon fare. Prandaj nganjëherë them këtu që duhet të sqaroni me vërtet mirë me veten. Duhet vërtet të ketë njeriu një ekuilibër me atë çfarë është dashuria dhe ai si e shikon dashurinë, sepse ka ndryshuar shumë gjëra dhe bijem nganjëherë viktimë me gjithë këto ndryshimeve. Po. Do ta lexoj pak më vonë atë që ke thënë monologun tënd në Instagram, se më pëlqeu shumë, kam analizuar disa gjëra, po mbas publicitetit do rikthehem dhe do ta citoj. Kisha vetë diçka, unë jap shumë të drejtë Robertit, sepse është vërtet që në një dhomë masazhi nuk duhet rrihet me rrobë dyshan, por unë ja thash edhe sa i mirë që masazhet edhe gjërat intime unë nuk i bëj dot para kamerave, do të thon të rija pa rrobë dyshan, me rrobë banjo, me sutiena ose. Kjo arsye të shfaqsoses është ndonjë gjë, mos nuk jo, po ta akuzoj. Jo, vetëm për ta thënë edhe unë. Është një vërejtje, shiko, nganjëherë këtu vërejtjet nuk janë personale, jo, mbi të gjitha. Po. Jan thjesht që ne kemi një audiencë, unë kam një për veten time, ata audiencë e cila më ndjek, që kam qeftë ja për të mesazh që meriton ta dëgjojë, kupton? Po, normal. Është kaq e thjeshtë. Ke të drejtë. Domethënë, thjesht ne duhet të përcjellim një mesazh edhe pastaj le tjetra le të jetë jo, entertainment. Ke të drejtë. Po nuk ka gjë personale, kështu që s'ka problem fare. Erës tjetër do shkojmë me golf masazh, ti bëj ti me Robertin. Po. Jo, jo. Së shëmë me golf, aty do ishit fare nudo të dy. Për të qënë korrekt, ajo që ndodhë, fakt, në realitet. Shiko, ke pikturuar në njerë ti vajza nudo? Se nudot artistike të piktorve janë gjithmonë vepra arti që shihen me kurresh dhe vlerësohen. Nudot, nudot i kam bërë shumë herë, ti dashura. Vetëm një problem kisha me nudot, nuk i mbaroja. Nuk i mbaroja. Ja. Si mbaroja dot, ishin të vetme tablo që si qaj dot dhe i fund. Shiko, mendoj që duhet pa tjetër të bëjmë një ankand në netot në vazhdim për nudot e tua këtu, publik. Po, absolutisht. Je dakor, du të drejtoj vetë ankandin? Ti, s'ka kushta drejtoj tjetër? Me shumë kënaqësi. Jam adhuruese veprave të artit, kështu që do të pëlqente shumë ta vija në vitrinë artin tënd Roberta Liaj Dragot. Pas publicitetit kemi pjesë të dytë spektaklit, është më e bukur se pjesa e parë. Qëndroni me televizionin Klan. Pas pak. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë në televizionin Klan. 430.000 shkarkime aplikacioni Klani im. Do të thotë që kemi 430.000 zemra shqiptarësh që e ndjekin televizionin nga çdo vend i botës nëpërmjet telefonit të tyre. 430.000 shkarkime, aplikacioni Klani im në çdo telefon dhe në çdo iPad. Mund të ndiqni programacionin e televizionit Klan në kohë reale ose pas një jave, pas një muaji, 8 minuta që doni, kur të doni, ku të doni, shtrirë në koltuk, në një vend ku ka diell, në plazh, në dëbor. Klan është kudo mbi ju. Edhe është zërimi i mirë i shqiptarëve që duan Shqipërinë e bukur. Do të shkojmë tani në një nga vendet më pitoreske pranë Tiranës. Në Pezë ndodhet një kështjellë e mrekullueshme, e frymzuar nga Franca dhe Toskana, që quhet Il Paese, ku në një pistë shumë të bukur kalërimi, juve keni patur një kontekst shumë romantik të takimit tuaj Redona me saj mirin. Do na e përshkosh me dy fjalë si vajti ky takim? Unë nuk e prisja në fakt këtë takim dhe u surprizova. Dhe që një takim që nuk e di, ndjeva shumë mirë, edhe le ta shikojmë tani. Kush është gjëja më e veçantë që karakterizon si njeri Redonën sa i mirë? Redonën që kur ka ardhur në fillim, në fakt, domethënë ka tërhequr me atë sinqeritetin e vet, se është një vajzë shumë e sinqertë, e pa djallëzuar dhe domethënë i thot gjërat ashtu siç i mendon dhe e vlerësoj shumë këtë gjë. Të jep sa i mirë atë që ti pret Redona të përmbush të në fakt un kam sinqeritetin, por kam edhe vlera të tjera që base nuk i kam zbuluar. Nuk i ka zbuluar dhe shpresoj që tani në këto javë të fundit të mi nxirri. Të shohim bashkë takimin e Sajmirit dhe Redonës në Il Paese në Pezë. Redona, të kam sjellë sot një vend shumë special dhe shumë të veçantë, se unë jam shumë i lidhur me natyrën. Isha para disa ditësh këtu dhe pëlqeu shumë dhe mendova që këtu të zhvilloj një takim bashkë. Me që ti je një vajzë veçantë për mua, solla këtu, quhet Il Paese këtë vendi. Edhe emrin e ka italian. Italian. Në fakt nuk e prisja këtë surprizën edhe është një mrekulli shumë bukur. Edhe jam shumë e lumtur që jam pranë teje, si gjithmonë. Prit se kjo ishte vetëm fillimi. Nuk imagjinoj fundin.
ishte normal, të thotë. Më kanë asë të thotë, asë ngrotë. Po ti, qëka sezonit për një më shumë në vitit? Sezonit plajë. Sezonit plajë, sezonit verës. Sezonit verës, tona komplimente se që këtë bërë shumë më bukur sot. Faleminderit edhe ti. Jemi këtu që të kalojmë një mbrëmje të bukur bashkë dhe të sqarojmë sa pikë pyetje që ndoshta ka mundë ti, sepse tani po i afrohemi fundit dhe të kemi pak më qartësi. Ku kam ty afër, kam shumë zemrën e ngrohtë. E ke nga zgjasin brapa po më. E kam nga ty. Salut. Gëzuar, saluta. Prego, signorina. Faleminderit, grazie. Kështë një vend shumë bukur dhe ndihem shumë e kënaqur që jam këtu edhe dhe nuk jam një vajzë që preferoj më shumë padët ose gjëra tjera, po më pëlqen më shumë qetësia. Çfarë mendimesh ke për shembull ose çfarë të shqetëson ose... Ja kam vërë që ti i rezervuar edhe normale që s'mund të shprejsh atë se base mund të ndjesh, po nuk e shprej dot. Edhe, ose nuk vjen fare, këta nuk e di. Po, dhe më thënë, bënd sa vepra me mua, po pastaj e shof që e bënd dhe me vajzat e tjera. Edhe unë nuk e lexoj dot redonën, ose nuk e di që ndjen redonën, ose qëfar ka redonën zemër, por unë në qofë se nuk e shprej. Është shumë vështirë, se pëlqimi shkon deri diku, por mendoj që duhet të jetë diçka më shumë se pëlqim që ti të kalosh një jetë me një person. Ke kuptuar që unë dhe te kam vetëm një pëlqim, apo ke kuptuar pak më shumë? Prapë mungon diçka, nuk e di, ose ti nuk e tregon dot, ose nuk e shpret dot. Kam frikë se zhvinje, pas ta e kupton edhe... shmangëm, edhe kam frikë të shoj vetëm. Unë duhet që ne të klasim hapë për njëri tjetërin. Nësë kemi asë dojnë në drojti ose friki kjo përpoja të thashë këshu, në do është të ndjel hatë. Unë duhet që të tu është për shumë se mire, që është puna, unë këshu këshu e më ndojt të gjë, si e shef ti? Ti, qëfar ke arrit të kuptosh? Jo për mua, po edhe për vete. Kam arritur të kuptoj që Redona ka një përqime mua, por unë presë më shumë tani, të jatë të fundit, sepse për të marrë një vendime dhe unë duhet të di dhe më thënë ku jam. Po... Po ti të thënë këto fjallë që të mërzis ose që të ndjesh keshë. Unë vetëm po flasë të mamë hapur se nuk duhet që dhe më thënë asë të zhginjej njeri, asë nuk duhet të zhginjej vetën. Më ndonë e jërë, të thënë si mund tjetë dhe arët një ajote me një nga bajzat, tu jam mund, që shimë mua. Mund të kemë të arët më romantike, por kur unë nuk kam një ndjesi, është nuk blenë asë gjë. Ka të bëjë shumë, do më të në ndjesi, e jo, ku u shkidojnë takimet. Po ti edhe një qëfar një? Të shotë si njëri shumë sinqerët, njëri të vërtet, një bajzë shumë e drejtë, dhe që ti e qëfar e po një. Por, se më duke është njërë shumë e fëtot. Qëfar mund të krijojmë në bashkë, se qëfar për të erdhë normale se ti do zgjedhësh vajzën që kënë zemë. Në shofë si një pasëllë, që të më thënë plëcohet nga ditë në ditë. Shumë gjëre e më plëcuar, kënë gjëllur vetëm disa dhe në dhe bosh. Dhe to do të bëmosh që ti plëcoj. Kja ka marrë këtu veç për ty, sepse me ke pëlqyrë dhe prap vazhdo që të me pëlqesh. Nuk e di si ta shprej ku të shofë, ku të ka mafër, është një gjë shumë rrallë, shumë e veçantë. Dhe nuk shprejmë, sepse kam frikë se të shprejmë dhe pastaj
do shkënjem, edhe pra ndaj them po, të një s'po më intereson gjë fare, do t'i them. Po sikur të marronë të misioni tani, qëfar do bënin, ku do ishim, nga do shkoshin? Avioni, direkt në Itali, të njësë të tu, se halë me njofë të shkolla telefon. Ishte shumë pozitive, si ti, kështu, dhe më thëmë... Në fakt, mami me thotë si kur më kalin dada, mo, se një gjaj shumë. Pastaj? Pastaj, nga aty, direkt për Gjermani. Të të merja me vete, sigurisht. Tani të plotësojmë ato atë e pazlin, që të ishim më nga një capis, dhe do bëj të pamundur që ti plotësojmë bashkë, se unë dua të marrë dhe do të marrë unë, po së të ditë ti tani, të shikojmë, edhe si do shkojmë. Je gati të mbarosh pazlin e mua? Unë jam gati edhe tani jam 100% gati. Që të mbarojmë, po të vazhdojmë të bëjmë pazun tjera. Mos ta lejmë me një. Jo që më bëri pak këtë ditë, a ka interes sa mirë ndaj meje dhe më thënë interes, qëfar ndjenë, qëfar më mëndonë, a më mëndonë, asë më mëndonë. Nuk e di këto pytjet pak. Ke që një vajë se ke ditur të më bësh për vete, edhe me gjërat vogle, dhe më thënë që në njerë janë më të rëndësishme dhe gjërat e vogle, edhe një vajë e përkryrë një vajë shumë e mirë. Është gjë tjetër vlerësimi, gjë tjetër ndjenja, dhe ndaj të qofim si do ndi është ti, tani? Për 4 takime është shumë vështirë që ti të njofësh njërja e që mirë. Sigurisht që kryon një mendim, por për të marrë një mendim tjetës është vërtet shumë pak. Po mirë, me fëto dhe nesër pas nesër. Fëto të se vjo nësër. Ke qëndo njërë dhe shëruar jo. Aj shumë që të më thënë ta di si ndjenjë, si mund tjetë, ose... Jo, po më prandaj nuk shprejmë do tani, sepse s'kam pasur, normale se tani pëlqime i njeri ka, gjithë to, gjëra që kam bërë për ty, nuk i kam bërë për asë njeri, edhe nuk këthejmë brapsh, nuk i mohoj, edhe jam me lumë tërë që i kam bërë, sepse kam dirë që ja vlenë. E të shiroj një dëshurit vërtet, edhe... Ndihem pak më mirë tani, kam i detë pak më qartë. Për ne? Zuar. Zuar. Qënë një takim që më nuk e prisja fare, nuk më mërë të mendja fare. Edhe besoj se gjërat e papritura vinë gjithë më të bukura. Dhe të falenderoj për të takim shumë të këndshme, shumë si që ndërroja unë. Ishe si gjithmonë sinqert dhe vërtet. Redona, të bashkë nësë të përnotë dhe gjithonë që shihe filmin. Po, me kapën emocionë. Me kapën emocionë, të dhe... Po, kaloj. Ishte takim shumë i bukur. Para se të kalojmë të komenti i të dy takimeve, dhe Yti dhe i Gjesit, dua që t'ju qoj të gjithë tani në Shkodër në bukur për sëri, tek Magjia e Maskës Veneciane, kryuar nga Edmond Angoni dhe stafi Venice Art Shkodër, është jetuar nga dy protagonistët tanë si një film jo thjesht romantik,
përmes fjalës dhe thënieve të filozofëve të mëdhenj të botës, Sajmiri dhe Jesse kanë folur për disa nga protagonistët e Love Story, të cilat nuk janë më pjesë e këtij formati, po edhe për filozofinë e maskës, jo vetëm covidiane, po maskës së njerëzit në përgjithësi, asaj që e bën njeriu ndonjëherë të duket ai që është në të vërtetë kur është para fytyrës. Është pak filozofik si film, nuk evokon Eyes Wide Shut, ka një tjetër kontekst, po do të jetë një tjetër trajtim regjisorial nga Grabocka Productions and Film. E shohim bashkë. Robert, e tentojmë gjithkohës nivelin e këtij programi, jo vetëm në elegancën e diskursit publik, por edhe në faktin që jemi pretencios kur bëhet fjalë për realizime takimesh të bukura. Të paktën ne si produksion vendosim në kontekst të bukur takimet, pastaj se çfarë ndodhet me emocionet nuk është më në dorën tonë. Ty si të erdhi ky film? Ky film e quaj unë, ky takim, filmik. Në fakt, me që fola pak më parë për dashurinë si proces historik, sepse ka një gjë që ndodh këtu që është interesante shumë, transformimi dashurisë në shekuj. Përmenda çfarë romanticizmin edhe ndërkohë procesi i dashurisë është transformuar me arritjen e teknologjisë aq shumë saqë për shembull kemi tre aspekte vetëm në këto tre filma. Jashtëzakonisht interesante për t'i kuptuar thellësisht sepse nuk flasim asnjëherë në asnjë lloj talk show për gjëra kaq të rëndësishme, siç është për shembull fakti që Sajmiri tregon një aspekt dashurisë së ngushëllimit, që dashuria e ngushëllimit është dashuria e njerëzve të cilët kanë pas një eksperiencë jo të mirë në jetë dhe dashurohen si pasojë e asaj që i ndodhi. Domethënë nuk ka arsye gjithsesi dashuria, po këtu arsyeja është që ai e bën këtë si gest ngushëllimi. Kurse në rastin e vajzave pash që është ky fenomeni i dashurisë së arsyes ku mbizotëron zgjedhja me bazë logjikën, gjë që ndodh këtu. Nuk janë gjëra të këqija, kupton? Në asnjë rast nuk është për të kritikuar, por është për ta vënë në evidencë që shumicat e dashurive ndodhin për këto arsye. Domethënë, ne nuk e kemi trajtuar, këtu erdhi momenti ku erdhi më vërtet momenti shumë në mënyrë organike për ta theksuar që shumica e vajzave bien viktimë e kësaj lloj dashurie, siç është kjo aspekti që na tregoi padashje Sajmiri dhe që është viktim, sepse tregoi një eksperiencë vetën ku maska radhe doli e vërteta e bla bla. Edhe është si thua në një farë mënyrë viktime e një gabimi të, domethënë, shumë shpejt që mund të ndodhë. Dhe kjo me vajzat, unë shpresoj që ishte shumë e qartë. Më ndërpreve, shumë faleminderit. Thank you very much. Jerina. Po t'jap kohën. Për te, nuk e di ku e shef ngushëllimin, unë e shoh më tepër në konceptin e një djalit edukuar që po mundohet që si ata toreadorët ti shpëtoj demit në të gjithë këtë situatën, sepse e shoh që është në ngërç dhe nuk mund t'i bëj të gjitha të lumtura, por nga ana tjetër është shumë i kujdesshëm që të mos të lëndoj asnjërin prej tyre. Nuk e shoh si koncept ngushëllimin, fakt. Po flas nga aspekti psikologjik, një pyetje, nuk flas me mekanizmat e gjërave, domethënë çfarë ndodh, sken se kjo mua do më duket shumë banale të merresh me këtë aspekt. Psikologjikisht unë flas çfarë ndodh me dashurinë, edhe me evoluimin se si është transformuar kjo gjë, këto janë gjëra që dihen në histori. Unë s'po them asgjë tjetër, nuk po ja kuptoj. Po që të kishte këtë koncept, Sajmiri duhet të kishte kaluar dashurinë e jetës të flaktë dhe ti duheshin sa si shumë vite që ta rekuperonte edhe të kërkonte dashurinë nga e para, ndërkohë që ai është akoma shumë i ri për Jeri, ndoshta nuk e kuptove çfarë thash. E kuptova si jo. Nuk më dëgjove mirë. Të dëgjova shumë mirë. Tani un kam një pyetje, kam një pyetje që do t'ju bënte edhe juve publiku. Mendoni që nga këto tre takime për njërin kishte më shumë interes? Unë jepet prioritet njërës prej vajzave më shumë se sa të tjera? Unë i shoh brenda një kornize, për te një kornize korrekte dhe perfekte që është investuar shumë edhe në të gjithë këtë spektakël, të gjithë i kemi vajtur pas. Ka elemente tek secila prej tyre, por nuk shoh që të ketë një interes të veçantë për ndonjërën nga vajzat sonte. Ti, Robert? Edhe unë, gjithashtu nuk shoh interes, jo interes, nuk është mirë, nuk është termi i durr, fakt interes, ndoshta ka interes, edhe nuk është mirë ta themi që s'ka interes. Nuk ka emocion, nuk ka një shkëndi. Ndoshta nuk desha të them që ka ca manjera që njeriu e tregon interesin dhe jam shumë dakord që nuk ka, po që është interesante edhe për shohin që mos ketë interes, sepse do na çojë tani në një
në një katastrofë. Po publiku, shikoj publiku ka preferencat e veta dhe e mendon ndryshe. Ju ftoj të gjithëve, tek Love Story TV Klan në Instagram, profili zyrtar të këtij spektakli, të komentoni të preferuarën tuaj, edhe tek Instagrami i Malketa Visiu, në postimin e fundit ju lutem thoni me kë mendoni që sa i mirë do ta përfundoj këtë romans dashurie. Dhe shkruani edhe tek Sajmir Kasemi Official dhe të gjithë profilet e vajzave dhe shpërndajeni idenë dhe mendimin tuaj. Në YouTube mund të ndishtë çdo ditë, mund të ndishtë një episodin një orë pas përfundimit të live-it, ngarkohet me njerë online spektakli. Aplikacionin Klani mund të shkarkoni telefon në qofë se nuk e keni bërë, bëjeni tani, ja vlenë, është shumë praktike, shikoni televizionin Klan nga ekrani telefonit. Pas publicitetit do të kemi këtu ceremoninë e trëndafilave, njëra nga katër vajzat largohet sot nga Love Story. Qëndroni me Klan. Jemi rikthyer në pjesën finale të Love Story në televizionin Klan. Njëra nga vajzat do ta ketë momentin e saj të fundit këtu në këtë show tani. Doja që të mbyllet televotimin. Televotimi mbyllet tani. Vodafone Albania, jemi shumë të kënaqur që ju jeni me ne. Do doja që të më shfaqni me titra regjia, katër fotografitë e vajzave dhe të më jepni fituesen e votës popullore. Janë katër vajza siç e shikoni. Në fund ekranit, të cilat ju i keni votuar gjatë mbrëmjes në websajtin tvklan.al, në seksionin Love Story, ku është një sondazh i hapur çdo mbrëmje, dhe ju keni zgjedhur si të preferuarën tuaj, me cilën Sajmir do bëj gjithsesi një takim, Merin. Meri është fituesja e televotimit sonte. Ti je pëlqyera e publikut sonte, Meri. Dhe i falenderoj. I falenderoj të gjithë. Është thjesht një sinjal që publiku i jep Sajmirit për ty sonte. Suksese. Pa që fatë të gjitha vajza, unë do t'ja lë skenën tani Sajmirit, ky është momenti i Sajmir. Faleminderit, Elkira. Vajza, ky është momenti më emocionues, jo vetëm për ju, por edhe për mua. Ju jeni të vajzat me cila kam pasur më shumë takime, komunikim, pëlqim dhe ndjenja. Është shumë e vështirë të krijosh diçka para kamerave, si për ju edhe për mua. Edhe vlerësoj shumë këtë gjë që keni ardhur këtu për të marrë pjesë për mua në këtë program. Sepse nuk janë vetëm kamerat, por është publiku, i cili jo vetëm na shikon, por na komenton, kritikon dhe na gjykon. Shpresoj që ke marrë vendimin e duhur për sot. Trëndafilin e parë duhet t'i dhuroj një vajze me të cilën jo vetëm takimet, por edhe pëlqimi është celluar. Kemi pasur një takim si në për filma, ku u bëm dy personazhe që tham të vërtetën pa maska. Ky trëndafil shkon për Jessin. Me këtë të rëndafil, duhet të gëzoj një vajzë e cila më të roqi me bukurinë e saj dhe arriti të më tregoj që ka një shpirt akoma më të bukur. Edhe së është një vajzë që është shumë e tërhequr, më ka bërë akoma më kurioze për të njohur më tepër. Ky të rëndafil është për Merin. Redona Generda, ju jeni dy vajzat që erdhët më vonë këtë rrugëtim, por me sinqeritetin tuaj më keni bërë për vete që në fillim. E vlerësoj shumë dhe ju falenderoj
që e bëtë të sakrific, latë gjdo gjë pas, për të ardhur, për të më njohur mua. Vajza që do higi sot, nuk duhet që ta marri këtë si një refuzim ndaj saj, por ndoshta unë nuk duhet ta lëndoj një vajzë, në qofë se unë nuk kam ndjenjen për t'ja kthyer siç e ka ajo. Prandaj këtë trëndafil fundit duhet t'ja dhuroj Kenerdës. Do e ta falenderoja Redonën shumë. Dhe shumë e mirë, ta kam thënë që në fillim piko la ma oho. Do të falenderoj për çdo gjë që erdhe këtu dhe bërë gjithë të sakrificë. Jam i sigur që një vajzë si ty do të gjejë dashurinë e jetës, se në sytë e mi e shumë e veçantë dhe shumë e mirë. Faleminderit shumë edhe unë të uroj shumë fat, një shumë qëni mirë, djali mirë, edhe të uroj gjithë mira, të unë kam ardhë me sinceritetit më të madhë këtu, edhe jam shumë e lumtur, edhe pse do dalë, jam shumë e lumtur sepse i di çfarë vlera shka mund, edhe pse publiku e ka kuptuar se çfarë vajze jam. Edhe unë jam plot me vlera edhe duj që edhe të partneri im në të ardhme të midi vlera që kam unë. Pa tjetër. Ky është ndër takimet më të bukur të një vajze që largohet nga show. Faleminderit shumë Redona që ke qenë këtu, që ke sjell një ajër perëndimor në Love Story. Edhe ne të kemi dashur shumë të gjithë. Të falenderojmë që solle alegri, që solle çiltërsi, edhe dielli mesdatar. Ky një vajze që ka origjinë nga Shqipëria, po është rritur në Itali, dua të përshëndes shumë familjen tënde. Që të ka inkurajuar me mendje të hapur, që atë dritën që u ndez brenda teje, një ditë të bukur kur mami të dha një indikacion, ti e ndoqe, erdhe këtu, nuk përfundoi ashtu siç kishe menduar, po jeta është e gjatë dhe ti do marrësh me siguri atë që meriton. Po, edhe unë doja të falenderoja juve. Doja të falenderoja Verën, të gjithë produksionin sepse më keni trajtuar shumë shumë mirë edhe kam mësuar shumë nga këto. Edhe ju mirë pres në Itali. Do vim pa tjetër. Do shohim pak momentet më të bukra të Redonës në spektakel. I ndjekim bashkë. Po lindit edhe miqësi shumë të bukura. Se tim se kam djesin që do kesh një miqësi kështu në distancë me Sajmirin. Se ti e shumë miqësore se natyrë. Suksese dhe pa çfat në jetë. Ta uroj me gjithë zemër këtë. Faleminderit shumë. Nuk e di sa minuta kemi. Mund ta mbyllë temën atë mirë e qetë sonte. Ju lëmë në shoqërinë e Bledi Fevziu dhe Opinion. Faleminderit që ishit në Love Story televizionin Klan. Një javë të mrekullueshme ju urojmë, edhe shpresojmë të dalit dielli në Tiranë se shumë shi ka rënë. Megjithatë jeta është e bukur si me shi, si me diell, shijojeni. Natën e mirë dhe minuta kopshti.